qytetin e Durrësit, aty është dhurata. Hami këtë se? Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Çfarë bëhet aty? Qetësi se po shoh vërdall lartë poshtë, qetësi që janë ka sot, jo si dje, se dje ishte 4 orë domethënë me makina, po se sot po shet. Aha. Po ajo rëmuja e mëngjesit që çoj mirë tek këtu në radh, po sonte me sa duket kanë parë dje 4 orë, kanë thënë po i çojmë më kom. Kur thua, kur thua. Ne kështu her pas here. Aha, çfarë bëhet? Atë radhë. Po e nisni informacionet e ditës sot, se kemi të bëjmë në fakt një familje. Shkak bëhet vjeri me nusën, duke qenë se zihen shpesh herë, mi po për çfarë zihen ku e ti për gjëra të kota, se të ndërhyn nusës, që të gatimi, që të rrobat që lahen, e të tjera, e të tjera. Do më të në shumë i bezdisur, saj që ka plas sheri ma thallë, sepse nuk është duruar më nga ana e nusës, edhe i ka rrobat që ishte duke i palosur në fakt. A i thoshtë e jo për spalosën kështu, edhe ajo në fakt ja ka... Shko kanë mirë me lafe mora vesh. Kjetër? Mirë po ka qënë bashkëshofi Aldo që aty ta qëlluar nuk, se ne këshu me radhë Aldo ka ikur në shkëpia. Por që, po e lusin që të krejt nusja në shkëpi, po të shojmë Aldo. Iku, tjetër që ka? Në tjetër që pasaj Aldo, ta të bëj me një djalë të moshës 25 vjeqë, dhe të kjo fundit në bishte në fakt ishtë të dashurën e ti, sepse momentalisht është i fejuar, e në bishte ku shkonë të qatë bëndë, pra u bëndë të gjelohës për ishtë të dashurën. Jore. Për dhe ndër po, sepse i ka bërë dhe telefonata në fakt, që nuk duhet të kesh person në jetën tënde, sepse ja muna i që nuk do të lëve, do të të ishtë punë gjatë gjithë kohës. Kotaj, pasaj? Mirë, po, vajza nuk ishtë fatë të bëjta një aldo, ta denancuj se e ras, apo të thot bëlejzëve të saj, mirë, dako. Apo të thot vëlezëve të sajnë ndoshta ja zgjidhin këtë gjë, por kamerakun e vëlezëve të në të zbrok në një dëmë i madhë. Tjetër, kemi zemëna? Kemi në pritje. Pasaj një rast tjetër, Aldo ka të bëj një familje dhe kjo, ku një vajzë e moshës 5 vjeqë, po kujdesë, do me ka gjithë kujdesin nga gjyshja e saj, mirë po është edhe nana në shtëpit, por nuk është mirë më ndërrisht, dhe ndërko ka shkuar ajo që ka marrë të mirë në fokës. Cila nuk është më mirë më ndërrisht? Nana e vajzës 5 vjeqë. E jama? Tom. Po pësë që ka? Po së është mirë, pa kaluar pak, do me të. E thua tje për e thotë pjeku? Përët se meri latë, gjërë ke e thotë pjeku. Ka shkuar, do më dhëmë palejen po, palejen e të jemë më së vetë, pra të gjyshës të vajtë, ka shkuar të marë të një dhe ka rau në mes rrugës e ka bërë të një dhe me thënë që nuk unë ngrinë të më. Mirë po, e kanë parë njerës që e njipën, e kanë marë të një dhe e kanë bërë gjyshës. E kuptaj. Pas ta një rest tjetër Aldo, ka të bëjtë përse e përket qytetit të Durrësit, ka njerës që janë kohen, jo po pësisa reguluar akoma, sepse ka rrugë që latin dhe nuk janë shtruar. Dhe, anë kjo për bajtëm ka shko që kalojnë këtu e dhe kemi pengesa. Oke, në regullë të mëra, ma të keqet, vjen pak shkurë që gjatë, së mërojnë një herë ta.